Shqenohet aksidenti i parë me vdekje në bajpasin e Fierit i hapur për qarkullimin e automjetetve drejt vlorës në fund të muajt qëshor. Një 24-veçar drejtu e si mjetit tip Volkswagen është përplasur me një motorciklet të drejtuar nga një 65-veçar, përpasoj kjoj fundit ka umburjetë në vend. Ende nuk di e shkacet aksidentit, nërko që 24-veçari është shqoqyruar në komisariatin e policis Fier. Një tjetër jetë e humbur nga aksidenti automobilistik ka ndodhur në brëmjën e sëhënës në vendin e quajtur Vareza e Ardenicës në Lushnje në rrugën e vjetër nacionale. 28 vjeqari nga kolonja Arian Velçani, duke drejtuar mjetin tip Benz, ka dal nga rruga duke përfunduar në një parcel rrëth 10 metra poshtë rrugës dytësore, kolonjë fjer. Si pasoj e goditjes së fort dhe dëmtimit të mjetit, i riu ka ndëruar jetë. Bashk me 28 vjeqari në makinën me targa Gjermane, ka qene dhe një 22 vjeqar po nga kolonia, i cili ka mbetur i plagosur. I ri është transportuar për në spitalin rajonal të qytetit të Lushnjës, ku ndodhet në në kujtesin e mjekve dhe është jashtë rezikut për jetën. Si pas policis, shkak e aksidentit ka qenë shpecia te normave të lejuara me të cilën u dhëtonin dytë rindë. Ky është aksidenti i dytë me vdekje në rrugë brenda pak orëve këtë të, të hënë.